Eksperti i Ballkanit në Institutin Leibniz për studimet e Evropës lindore dhe juglindore, Konrad Kleving, ka paralajmëruar rikthimin e tensioneve në veri të Kosovës në një prononcim për gazetën gjermane Bild, duke komentuar plagosjen e të rinjve pak ditë më parë. Ai u shpreh se konfliktet e dhunshme lokale në veri të Kosovës janë veçanërisht të pritshme, përveç luftës dhe zgjidhjes së mosmarrveshjeve, pothuajse gjithçka është e mundshme. Deri në arritjen e marrëveshjes së përhershme me njohje de facto të Kosovës nga Serbia, megjithëse mund të arrihet për një kohë të gjatë, përshkallëzimi i përkohshëm është me të vërtetë çështje kohe, ka vlerësuar ai. Atëherë ai ka thënë se nga tensionet Kosovë-Serbi rrezikohet i gjithë rajoni i Ballkanit. Duke patur parasysh situatën e pasigurt dhe të paparashikueshme të luftës në Ukrainë, ajo vazhdon të ketë një potencial të dukshëm destabilizues politik për situatën në Ballkanin Perëndimor, shtoi ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.